Pas ditën e djeshme në pallatin e sportit Ramazan Njala u zhvillua takimi i javës së 13 të ligës mbarë kombëtare. Djemtë e detit mirëpritën skuadrën e Prizrenit në një ndeshje direkte për klasifikim. Një përballje që përfundoi me rezultatin 103 kundrejt 110 për miqt. Një ndeshje që u shndrua në festivalin e faullave, ku ekipit të Teuta Basket ju ngarkuan 38 gabime personale. Një sfidë fort, gjatë të cilës djemtë e detit dërguan karakter duke arritur të përmbysnin një dizavantazh prej 17 pikësh, duke çuar ndeshjen në shtesë, por pa mundur ta fitojnë takimin. Prizreni regjistroi një fitore me vlera në durrës, duke mposhtur vetëm pas kohës shtesë Teutën. Ekipi vendas spikati në periodën e katërt, ndërsa me një kosh 3 pikësh në sekondat e fundit e dërgoi sfidën në shtesë, duke barazuar 94 me 94. Megjithatë, gjatë kohës shtesë Prizreni rimori kontrollin e ndeshjes, duke fituar 5 minutësin dhe gjithë takimin me rezultatin 103 me 110 pikë. Liga Unike ka mbyllur kështu javën e 13 të saj me 2 ndeshje të mbetura.